Përbëhet vetëm nga kokrat e kafesë. Dhe nuk ka dyshim se është portreti më unik që është bërë ndonjëherë Arbana Osmanit. Por i tillë është edhe angazhimi për hir të cilit kjo po e merr këtë dhuratë. Prezantuesja më e njohur shqiptare, Arbana Osmani, nga tani do të jetë imazhi i kompanisë më të madhe kosovare për prodhimin e kafesë. Prinz Cafe që numron 22 vite në treg dhe atë me një gamë të gjerë produktesh të kafesë, ja besoi Osmani detyrën e brand ambasadores. E ky është nder për drejtuesen e shumë spektakleve televizive. Jam e privilegjuar dhe ndjej një vlerësim të madh të përfaqësoj këtë brand, jo vetëm sepse është një brand shumë i mirë i Shqipërisë dhe i Shqipërisë madhe, Shqipërisë dhe Kosovës, por edhe sepse të them të drejtën, nuk e kisha menduar ndonjëherë më përpara veten time si imazh i një kompanie kafeje. E imazhi i ri nuk është rrisia e vetme e Prinz Cafe. Produkte e oferta të jashtëzakonshme i presin konsumuesit e kafes, ashtu si që Devoli Corporation ka bërë për gjithë këtë kohë sa është në treg. Prinz Cafe, një produkt made in Kosova, i cili e ka ngritur pra cilësinë kosovare në atë të nivele botërore dhe me këtë bashkëpunim, ne besojmë që nga sot edhe në vitet në vazhdim, do të kemi edhe shumë fushata, promovimi, për edhe të tregojmë se brendi është në zhvillim zgjithnjë dhe duke kërkuar edhe konsumatorët që shijojnë këtë kafe më të mirën që vjen nga rajoni dhe që do të vazhdoj të shtrihet gjithandej. Kontrata unë nënshkrua. E për hajri i këti bashkëpunimi bëhet me nga një kafe turke. Nga shkof në bara, atëherë. Ndërsa për gjithë shka rrëth për punimit dhe produkteve të Prinz Cafe, ambasadorja Osmani u njoftua në një vizit të gjatë në fabrikën e Prinz Cafe në Pejë.